Shoqata mikrofinanca shqiptare përfaqëson të gjitha bizneset që në fokus të tyre kanë dhënien e kredisë. Kjo u qartësua nga presidentja e kësaj shoqate Arlinda Muja në studion e RTS 24. Ndërkohë që ajo shpjegoi se ka shoqata të tjera të cilat mbajnë të njëjtin emër licence, por kanë tjetër fokus. Ndërsa për problematikën në fundit me një nga institucionet kredimledhëse, Muja thanë se të tilla institucione janë shumë normale, por sipas saj duhen vendosur pikpyetje në punën e një kompanie. Dukuria e të pasurit institucione të dedikuara për mbledhjen e kredive të këqija nuk është e gabuar, është një praktikë ndërkombëtare, nuk duhet vënë në pikpyetje komplet zinxhiri i të punuarit me kredit, por duhet vënë në pikpyetje praktikat e ndjekura nga kjo kompani specifike. Për Mujën nuk duhet ngarkuar me përgjësi vetëm Banka e Shqipërisë sa i përket kësaj problematike. Nuk mundet që vetëm Banka e Shqipërisë të merret dhe të zgjidhë komplet të gjitha problemet që ekzistojnë në këtë zinxhir. Janë disa palë, është Ministria e Drejtësisë, është dhoma e përmbaruesve, po të bashkëpunojnë të gjithë së bashku, ndoshta do të zgjidhen të gjithë ngërçet. Një element shumë i rëndësishëm për Mujën është edhe edukimi financiar. Njerëzit duhet të edukohen për të drejtat që ata kanë. Në qoftë se ata e dinë të drejtat e tyre, atëherë do të adresojnë dhe shqetësimet e tyre në vendin e duhur dhe do të marrin dhe përgjigjen e duhur. Mikrofinanca në Shqipëri ka nisur që në vitin 1996 me një fond rural zhvillimi.